Përshëndetje Luiz, më duket se kjo është hera e parë që vini në Kanada, apo jo? Po, po më duket vetë si në aeroport edhe herë, domethënë, se të njëjtën pyetje më bënë edhe polici. Me çfarë repertori vini sot në Toronto? 100% shqip dihet domethënë, por do jetë të marr parasysh që mu le të themi mjekun mosha të ndryshme, jam mundu më përshtat gjithëve domethënë, që nga fëmijë deri te mosha më e madhe që është. Kështu që dihet muzika do jetë shqip, shqiptare. Deri një moment caktum që ta shohim na që janë tu kariku më uqu, do me thanë, aty do fillojnë popullori, ama së nëj atere do duhen ma shumë se dy makina policie që i tha këtë për mi majtë, se veç do këtësejme, do kalojmë shumë mirë. Ok, shumë bukur, Luiz. Po bashkëpunimin me Eagles Event, si e vlerëson, Luiz? Mardhonjët i kam direkt me Orgesin, edhe Orgesi në përmjet të Top Channelit që ka diskutu, ka rrë dakord, do me thanë, dhe deri në të momente që i flasim na, ka qenë më tepër se korrekt. Jam i bindur që do bashkëpunojmë prapë se përveç siç e tha Lorgesi, përveç se nga ana marrëdhënie punët, ne jemi edhe shkodran, jemi njëf më përpara. Kështu që do vazhdojmë majmë një lloj marrëdhënie edhe për vitet vazhdim edhe për aktivitetet që do vinë nga më të ndryshme. Luiz, ju keni krijuar shumë fansa para, gjatë dhe pas pjesëmarrjes tuaj në Big Brother që ju bëri shumë të njohur. Megjithatë, keni edhe kritikët tuaj. Çfarë qëndrimi mbani në përgjithësi ndaj kritikës? Zoti mos na loft pa ata. Sepse duhen, sepse prej ty ne mësojmë, a kupton? Mund korrigjojmë ndonjë gjë, dikush e bën për realisht se është kritik, edhe duhet më ndryshu diçka, dikush e bën për xhelozi, dikush për inat, po gjithsesi duhen edhe ato. Se thonë në Itali thoshte Berlusconi, thoshte ka pas momente që un kam pagu njerëz për me mshoh. Pra duhen. Kështu që le të vazhdojmë. Ok, shumë faleminderit dhe suksese të gjithëve. Faleminderit edhe ju, edhe faleminderit për respektin dhe për intervistën.